ku mblodhën këta plet që kishte shtëpin, baba i figurës së shuar kombëtare Hasan Prishtina. Banorët e fshatit Polas të Skënderajt, të hënën me rastin e 79 vjetorit të vdekjes së ish kryeministit të Shqipërisë, dolën për t'i kujtuar veprat e tij fort të rëndësishme për popullin shqiptar. Treguan shumë histori për të. Qëtu kur ju ka koll ohri qileri i tina, të lyni u shkudete që të dyrët atje të ishin behramit, ku ka koni behrami plak atje. Disa rëfyen historit, ndryshë nga jo që ka pëthuat tani për Hasan Prishtinën. Ka thonë që Hasan Bek Prishtina nuk ojnë me njëzve, ose i polosit, po është i joni. A i ka posë i shkumënje, dy motra, e ta shatë motrat përmënuan me hikë për katunit veta, ose për tyne, e me i bo si motrat veta. Mbiemri i vërtet i adhëtarit Hasan Prishtina ishte Berisha, por me largimin e gjyshit të tij, Haxhi Ali Berishës nga Polacin e Vushtrit, familja kishte ndryshuar atë. Këtyre banorëve më shumë i pëlqeu mbiemri i fundit. E përfshin këtë Kosovën. Nuk ka thonë as Polaci, as Vushtria, as Prishtina, po i këtë Kosovës. Si një udhëhes të asoj kyre me fakultet, ka qenë i vetëmi ai. Këta burra thanë se në këtë tokë të mbjell me domate e speca, do të vendosin e shtatorët të Hasan Prishtinës, ndërka që apeluan të historianët tanë që të mos i ndrojnë historit për adhëtarët dhe...